Kryeministri Albanese dhe kryebashkiaku Mehmeti, dy udhëheqësit me origjinë shqiptare bashkohen në iftar. Shqiptarët, ku nuk i gjen, dhe këtë e ka dëshmuar edhe historia, por edhe realiteti. Kjo ka ndodhur edhe me personalitete të suksesshme dhe të larta shqiptare. Një rast i tillë është kryeministri i Australisë, Anthony Albanese, i njohur për nga origjina e tij arbëreshe që vetë e ka pranuar, dhe Jim Mehmeti, kryetar i bashkisë City of Great Dandenong në Melbourne të Australisë. Ata janë parë bashkë në një ceremoni të organizuar me rastin e fillimit të muajit të shenjtë të Ramazanit nga bashkia e Dandenong. Çështja e presidentit të Kosovës ka afat deri në 4 mars, por që ende nuk ka lëvizje nga kjo punë. Vjosa Osmani ka shprehur hapur synimet edhe për një mandat. Nga LDK-ja kanë thënë që pa marrëveshje politike nuk votojnë për president. Shefja e grupit parlamentar të LDK-s, Jehona Lushaku Sadriu, ka thënë se janë të gatshëm të marrin pjesë në konsultime për zgjedhjen e presidentit, duke mos përjashtuar mundësinë që të dalin me një kandidat të vetëm. Ajo madje ka theksuar se i tërë procesi duhet të bazohet në dialog ndërmjet subjekteve politike dhe jo të shtyhen kandidatura të njëanshme. Nga ana tjetër, kur erdhi në LDK, djali i Rugovës Kuka deklaroi se Vjosa Osmani është rugoviste. Besoj se gjithmonë ka bërë punë të mirë. Presidentja Osmani është një rugoviste, siç e dim të gjithë, atë nuk mundemi me e mohu. Të shohim tash çka do të ndodhë ditëve në vijim, kishte thënë më parë Rugova. Koçi, zoti Abdixhiku nuk ka kontroll të plotë mbi deputetët e kësaj partie. Analisti politik Melzaim Koçi ka vlerësuar se LDK-ja ndodhet në pozita të vështira sa i përket zgjedhjes së presidentit, pasi 15 mandatet që ka në kuvend nuk janë të sigurta dhe brenda partisë ekzistojnë fraksione. Sipas tij, mungesa e kontrollit të plotë nga kryetari Lumir Abdixhiku mbi deputetët e handikepon LDK-n në këtë proces dhe e bën pothuajse irrelevante. Koçi shton se LDK-ja mund t'i lejojë deputetët të votojnë sipas bindjes së tyre për të shmangur një përçarje tjetër të brendshme. LDK-ja është në pozitë të vështirë lidhur me procesin e zgjedhjes së presidentit, ka në dispozicion 15 mandate, por janë mandate që nuk janë të sigurta. Brenda LDK-s ka fraksione dhe rrjedhimisht Abdixhiku nuk ka kontroll të plotë mbi deputetët e kësaj partie. Ky fakt në LDK e bën gati irrelevant në çështjen e zgjedhjes së presidentit. Besoj që LDK-ja do të pajtohet që deputetët të veprojnë dhe votojnë sipas bindjes së tyre. Në të kundërt, LDK-ja rrezikon përçarje tjetër të brendshme, thot ai. Në përfundim, Koçi thotë se LDK-ja nuk mund të perceptohet si bllokuese pasi nuk i ka votat për ta imponuar presidentin. Sipas tij, përgjegjësia mbi Vetëvendosjen dhe PDK-n, të cilat kanë mjaft mandate për ta shmangur krizën, duke shtuar se nëse vendi shkon në zgjedhjet e jashtëzakonshme për shkak të moszgjedhjes së presidentit, ato do të mbahen përgjegjëse. Deri tani nuk ka sinjale për përpjekje serioze për konsensus. LDK-ja nuk rrezikon të perceptohet si bllokuese sepse nuk ka numër të mjaftueshëm të mandateve për të imponuar emrin e presidentit të ardhshëm. Përgjegjësia më e madhe do t'ju bjerë Vetëvendosjes dhe PDK-s. Nëse eventualisht vendi shkon në zgjedhje të tjera të jashtëzakonshme për shkak të moszgjedhjes së presidentit, këto dy parti do të mbahen përgjegjëse sepse ka numër të mjaftueshëm të mandateve për të shmangur zgjedhjet e jashtëzakonshme. Mjerisht, deri tani nuk ka asnjë sinjal që këto dy parti janë duke bërë përpjekje për të jetësuar konsensus për emrin e të parit të vendit, përfundoi ai. Hoxha, në demokraci parlamentare, presidenti zgjidhet me vota në kuvend dhe përgjegjësia për funksionalitetin institucional është kolektive. Ish komandanti i UÇK-s dhe njëherësh njohës i politikës ka thënë se LDK-ja përballet me dilemë. Nga njëra anë, interesi partiak mund të justifikojë mos votimin e presidentit pa marrëveshje politike, nga ana tjetër, kjo mund të shihet si prioritet i interesit partiak mbi stabilitetin institucional. Hoxha nënvizon se në një demokraci parlamentare përgjegjësia për funksionimin institucional është kolektive. Deklaratat e fundit nga kryetari Lumir Abdixhiku se pa marrëveshje politike Lidhja Demokratike e Kosovës nuk voton për presidentin e vendosin LDK-n përballë një dileme të rëndësishme politike dhe institucionale. Nga ana tjetër, deklarata e Ukë Rugovës se Vjosa Osmani është rugoviste prek një dimension identitar brenda LDK-s pasi trashëgimia e Ibrahim Rugovës mbetet shtyllë themelore e subjektit. Apo vendos LDK interesin partiak mbi vazhdimësinë institucionale. Kjo varet nga cili kënd e analizojmë. Nga këndvështrimi partiak, LDK-ja mund të arsyetojë qëndrimin si nevojë për konsensus më të gjerë politik, duke mos dashur të japë votën blanko pa marrëveshje për balancë pushtetesh. Kurse nga këndvështrimi institucional nëse procesi bllokohet mund të krijohet perceptimi se interesi taktik partiak po mbizotëron mbi stabilitetin institucional. Në demokracinë parlamentare, presidenti zgjidhet me votë në Kuvend dhe përgjegjësia për funksionalitetin institucional është kolektive, tha Hoxha. Sipas Hoxhës, vota e lirë brenda LDK-së do të tregonte pluralizëm, por edhe rrezik përçarje dhe perceptimin si bllokuese, sidomos nëse dështon procesi. Ai thekson se stabiliteti institucional duhet të mbizotërojë mbi interesin partiak dhe mbetet të shihet nëse do të dominojë kompromisi apo konfrontimi politik. Formalisht, grupet parlamentare zakonisht veprojnë me qëndrim unik politik. Megjithatë, në çështje me peshë simbolike, presioni për votë të lirë mund të rritet. Nëse do të lejohej vota e lirë, kjo do të demonstronte pluralizëm të brendshëm, por njëkohësisht do të ekspozonte ndarje eventuale brenda partisë. Nëse kjo ndodh, atëherë ekziston rreziku që LDK-ja të shihet si bllokuese. Ky rrezik vërehet sidomos nëse procesi dështon për mungesë kuorumi ose votash. Perceptimi politik shpesh ndikohet nga klima politike, narrativë mediatike dhe konteksti i përgjithshëm i marrëdhënieve mes pozitës dhe opozitës. Nëse Vjosa Osmani shihet nga njëra pjesë e elektoratit si vazhdimësi e linjës rugoviane, atëherë mos mbështetja mund të interpretohet si distancim nga kjo trashëgimi, por nga ana tjetër LDK-ja mund të paraqesë qëndrimin si përpjekje për marrëveshje më të gjerë politike. Të gjithë duhet të dimë se sa e rëndësishme është stabiliteti institucional mbi kalkulimet afatshkurtra. Në fund, çështja kyçe është, a do të dominojë kultura e kompromisit apo ajo e konfrontimit politik? Kjo mbetet të shihet nga njohuria, edukata politike në Kosovë se a ka mbërri edukata partiake të tejkalojë kufijtë partiak për interesa shtetërore kombëtar, apo ende mendojmë politikisht për interesa personal, grupor e partiak, përmbyll Hoxha për Bota sot.